O që e rrush di ajo? O, rrush di oga. Bujeni për di mor kitë kërë mërë. Palo, e më kini këzu shumë që më therët në orë restorana. Kitë kërë ma japi njoni për tha mërë me veti. Për Pull fort. Po këta që bërë nëjë herë është dhja shtë kërëja. O ma lëni kruk. Po qëfar kruk e shqipë se na mytoj me vëmet po. Po hajde, më therë o shana. Fakt pak se s'kom salfet po. O, o, ka dalë me gjithë i flesht jekon. I las sliqoni du t'me talon e emrin ty. E djemë fandeshëm që më kini thirë restoran vë shkipa za i shtë. Cëjmë t'in se kam. Ta kem për asysh. Alo s'ma kanë qitë rogën. Sa kanë qitë rrugën, ku shko pore pro, që më stim për palidi, në cënë s'kam. O në, asë më në, s'kam heq kërë gjë. Se s'kite? O gruja kret mi ka marë. Vaj ku ku. Kret me shpime, kret me qenë. Në me ahet s'kini pora? Qaj ka kop kjo krizë se cëllën pej neve, që është dollën pej kësa krizë, bur. O në, kam një ide. A për vjell mi bankën? Vala e, a me ajgore që shta? Jo, jo, për një me. Bur, më sëm pa ajgore, në e A ki për ima me vjetë bankën a qa? Hajde, far plan? Dej në mafia, me vjetë një bankën. A keni për ima? Po, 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 po. Qëve sa një ndash jeshe një muj, sa e ribi ka bankën me në ribi bankës? Unë bumën e kom dhur, unë bumën... Gjotë e kom. Bumë, a jeni t'gajshëm? Gjotë e kom, që? I las, ti i ki orën t'pej luftës, halo. Po, po, veç... A i hi ma si him? Po, veç, nuk e di, di qka... Qka kom barki, po më dhem. Këtë lëpje, na falj për me vidhë bonë këmë thëtë borku. I merë orën t'a jo, burë. A më le me ta përdojrë atë kaloshin që ke posë luftën. E dhe mu një u mafru, hej. Okej, hej, djenë. Për bojmë kështë. I him bonkës, sëtë mëromje dollu me bojmë ma mirë lofin edhe pi him. Qasoj për kreditit, a Raiffeisen, cëllën për gini shef. Raiffeisen i pja koni note. Unë i kam të kredit a Raiffeisen, qa të për kam shef me i. Hajde Raiffeisen. Hejt për në tërët ka me i reshë për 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 për. E që shua bu mi punë nësë mi doa? Në fund mi doa, unë marë mas shumë të se i kam përqët matë moja, së kam që ajo baj. Edhe jëshin a i sem për kitë porët që a i kanë ata bonë ka janë të mija, që 10 vjetë të pagu kredit atë, sa porët ja ku mja pa tyve. Edhe në akina pa... Ta ku hëmë romje edhe kësmet për vjetëm që atë bonë. Ane, bravo, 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 bravo. Ej Laz, ej Laz, na erë dita me hi bonkës për i me. Po dhe po... Në po pres me hi ati i rojtorit që më këshur kem rallë që arë shkesha me mërë kredit. Ta shkur ta... Ta shkur ta vjedhin bonkën, që të bicikl kom me gjujt. Apo a? Që që a, një e këta dërë? Ja, du mja fol dikuj, du mja që dikuj në ashtaj ujnë. Ku jeni jo bre? Që të kom bjekin i gjithë për shtet me hi bonkës a? Shumë i fortesh. Që unë e parë qëntën me mutë përre. Prishtin, përshusov 50 cent që ti ku morë. Pua, valoj, lëvë që ke pas ke post. Garant ke post punë me to, a? Shumë, shumë, krejtë të zezë. Duftë dhe për Shqipni me i shumë e kitë kambi. Ajde, më pigroj për shtetë. Ej, sop, ma shëtë biciklën ti. Qërja, qërja, flamurin. Oj, las, nuk jeti mikro biciklës, ja. O, vetë janë ishi bicikla me. Ej, ajde këtë shëfqet, hëp, hëp, hëp. Së si e një të biciklës? O, burë, po do këtë si me konë pjesë e uqëkës, në jakës janë. Po do për në me. E po ti him bonkës, e po të sakatojmë. A ki naj muzika, burë, a ki naj CD shtene që atë, naj kaseta, qa kë? Da, është ti mundi që me gjithë një kasetë. Hajt. Uj, uj, se ula! O, posh, mutra të Mustafa që e nëllë. Na ne këto, unë thash më s'pështen a i kongë me na motivu, na i sem para bonke kë uj uj se u kallë. Po bëllë mirë. Po qëfar të nda i le mire, që tash s'ka me mujt me i atë në bonke ta. Nale ato ej, nale se dhe i ka s'të funin. Ej, nale mëre. Qa më përshaj? Ti, hajt le dhe që ato, më nëshme më fitrashin. Aaaa, qa s'të përshaj. Mësë dhe para dherës. Pa përsa jo para dherë, pa është e dherë, apo du me lëmë. Dil, ne, ka dollë, mësë bëni zhurmë, këshena normal. Qështë, qa ki, kur gjëtë? Kur gjëtë si janë ato bobre? E, mësë ma prek shefi, o, qëpar, vita. Ajt prek ma shefi. E, të po im, djemë. E, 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 hajde. E, dita, hajde jeni me kom djasë, dhe thojnë haram me imet majtën. Na vjen dita edhe neve. Valoj, na ka ordë. Ata si
E, asta curpă când ai un autotune pe... Ia autotune pe copyright. Pret veç pak, mă s'le vret një akord që s'du mjë po të bo. Și tu o kyrojtori që m'ka këshur m'rajt gjell. Sari, më mor kredit. Lema mu pa jahi njerë mas qofe. Lema. Ja, thë e va kryt. Qu prap. Hajde, mi tani njeri. Qaj mërë që më pëshyrë ke më rrallë gjithë. Hajde shenë materën, shpejt. Ruje një që ta njerës më zbojnë zhurëm. Po më nej më s'ti vritin se për zhurëm ku i pjanin. Shef qëtë, shpejt, instalu ato. Djemë, gjundi ka për... Ej, oti. Po gutna, po me bo, me kanzua, me thirë, me telefon, digan. Kryt ja, thaj. Ti vishë pas këtë thymë që tu ka oj ato. Ej, o shef, këshirëm. Fajl. O, jena të vjetë bonk. Sa një malë kjo më së bajgore. Qele derën. O, që shpërëm të shkërëm. Ej, kush s'kësht telefon, hajde ja gjithë është telefon. Ej, rruju se shto përsh du të me fonë ajë sigurim tjetër. Ej, me kamerë ku ka. Se qatë rruju. Djem, na pohim përsh t'jo rrën ishtë të naltë. Zonin s'du mjavni. Ej, ape do telefonin. Me najtë sigurët. Ape do telefonin, që? Ajë mere. E myta, shumë qaj vaj. O ti... Djem, tash... Kujtë se policin kanë me nati. Une kam dorë këtë punën. Une kry punën mirë. E hakaj këtë senin edhe... O, kushtë që ki Albanian Guardve. Sjara vajme. Aja është... Hajrizi. Hajrizi, jo. Hajrizit. Vete që adush Hajrizin. O, ky nuk i tut njerës. Ky e verda o ka shkon. E, valoj... Qtash vesh dhja ngrejë. Shefqet aji goti me i. Shefqet, hajde go. U qel deran. Hajde ma shpejt një një poru. Shefqet, et. A pëngjim poru t'a vish pëjmorim që është? Vëlloj pa pëngjimës nuk po janë shumë më burë, se sa kreditin, sa burë që në kanë. Veç meri sa ta rogë dora, hit. Krejt në ka ati, krejt meri. O mës i plas. Po krejt bashkë me bo burë, s'ma s'ma paguim burë qënë. Po mas se na vin, mas ne i special. Hajde, shefqet, mas me je. Hajde, un pi kopi që knejt i qa nej. Hajde. A për shty është kush pi kopi por, jo e shefqet pisi. Të duhet pi kap një aveq një unë. Jepi duris jepi, ko me shku në qenë. Prek tu pja një në pareve. Mas 7 vjetve ko me shku në qenë që shpesha. A pi kapi të duhet pareve që... Prek tu pja një në pareve. Valo. Derën kemi avnivisht me i poja tyve. Se sa bërë që ne kam zërqit me i ty në njo. E, cët. Ta kalovam dhe këtë shefqet. Si e ti për këtë fërt. Ti e me qumë i grokollit a najsen se si e për këtë punë. Ajde një be moshe, një të bukë. Ajde më rejtë ti nalt atje. Që a ke këllë pa të fërë të cejve ashtë do. Me që të cejve, ke që... A po do këtë vetë janë Siria ku, et? Pse i myte, ej? Pse i myte? Kam bre myte... E myte ja? Po janë marrë pare të vëda. E të të mira punë, hajde. Ashtë ta shpall një sa dëni më në mërë qa. Ju dëm shef, në hej, ju më shef. Hej, nga mëni, më zga bëni me dollë njëherë, vishë shell një derën edhe... Gjujnë për një sfranshme, i sot vënëm. Po në për mësh me zullë. Opa të qili shto. Hej, ju dëm shef, në apunini. E rëvë mësë ta shpën kërinë. Për që t'jasht. A gjun mirë zoll, a gjun mirë se për i luftës e kam përdor atë zoll, kërkosh. Mës nuk e keni ly mire, për gjun shtranë. Hajde i... E dikush... E dish... Dikush të dyrt. O e s'po qele dera burë. O e derën. E, e kanë shfarë granata hezë, o t'hini floka, e, o e shefqen. Ja, i kallë kjerë, okej. Djem, shpejt, ajde ikon. Et. O shef, puna bim parët. Po t'bim parët ku mës me tro, ku mu shon t'a plët. Po as po më ingaj shpejt, po më vjerëm për i parëv. Po shef, kena shumë parët për shef. Po valoj, s'kem qavojn. Ruj, shef e ruj parët, ik. Po, kej ti më shishish. Mësë më gjuj me qatë varzullë dhe se po gjuj shtrend. Se ke ly mirë me kalamazë. A di qa do është mi bo asaj zollës për me gjithë mirë. Qa? Me lepi raketën edhe mas në me gjithë. Me lpi?
Pa. Olaj, guaj e modha e kokë e kështë ti mirë. Ishtë mi aftu mi LP mojë, më bëdhi shkon. Uaj, na kanë orë me helikopter. Ashtë Unimus. O shef, tronë port, o shef. O djenë, mësi kanë thirë marë këta këfurin e këta mëzimen me i mytype. Se për këta tënd i bëzi i riepi. O, bravo, bravo. Hajde, et, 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 shpejt, shpejt, shpejt. Luje të dhe një travetura. Luje për masë, runa për masë. Ik. Tjem që atje dhe më tur, rajkin alon, ashtë ta pjë kujtojt, kur jo këmë thazu. Shallën of kanë rujtë. Hej. Bravo, bravo, qëtash. Ik, nik, nik, nisës për më nga i shpejt. Atik, një një ruj, ajtë. Hajde, këtheo, qështash. Qëtë në altë ka vjen një kerë. Qërë, atë mes. Hajde, shef shet, që i ka bën atje. Ik, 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 unë një ruj, ajtë. Shofaj kjo burë. Qështë i ka parët. I shet gruja pizza shdo dit. Ku, ku me ngo kë? Kam të rash bis. Se ki ka e qesh. Hajde. Shko këshuja një motorë, nga dhez nëj motorë, atej. Qa për tja që zdo nof, pretëm një qatë. Hajt, qa për pretë mo, ashtë ta shë kejlon mi qitë nafta. Po kësha harë. E ke ditë që lirohet nafta ki tjovë. Pret, hej, për tja që zdo nof. Qëto e ke gjithë më kur s'tyja, na në mini milion euro i kena me veti, kjo shku për 2-3 euro naftë, mi kur s'ty. Hajde, u bon, hajde. U mëshën, ha? Hajde, hajde një mas me jetë, jam, unë e di rrugën ka pju ikëm këtyve. Rëpë t'i bim ku ka lala kështë ka jetë. Valoj se ki kesh, prejt vishte marrë një qasa. Që, pas njëra nga kelona, vish me një. Më saroni me vënu helmet, të të kret me talë bashkë. Helmetën? Po më me gjithë qe, qe. Mas me i, hej. Preto, hej. Ha se u po muti i madhë, hajde. Po në gati, edhe këtëjnë të ura. Mas me i, e. Po bës të rëmë porë. Po më rëndë po orë, burë. Bës të këtë i ma. Gjuni, bësi. Për që më vja dita më mëra po orët mu. Ma ka mojt, hej, qëto po im të majt, mojt. Mojt, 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 nalt. Ajde? O, ka dalë, o. Ka dalë, o, shref, ka dalë. Kushtë kam futu jo, burë mikro motorit. Vetë, ju mësu, s'ka pos kush më mësu, atë. Valaj, krytë që e kiti që është të i gronë. Shur, shref, i kësherë, qërë me një rota, den, op. Ashtë, sa dhe gjete mikro me një rota? Nëzden. Kur te pos qëto, kënë të mejtë palda? Ose gjurë një policisë, se mas ne ju gjurë Nime! Ani, ani, hajde, hajde mas një, hajde. Hajde kënej pinotit, sej, ho? Jo, mërë, hip nalte dhe këtë, policia nuk vjen. Po, që është? E hu policin. Mërë një dje, mërë nëse... Një polis të që ti gishtë në mesëm. Qa më po? Një polis të që ti gishtë në mesëm. A më të ka e shkele një mocë. Rosh. Rime, ha, hajtë se unë jam këtë me trujtë. Nga, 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 nga. Qu i las, qu i las. Qa i lase... Qa ma shpejt, qu! Njëra pun, hajde, shu turbën se ka një farë turbë këta motorra. Kam lishu. Ej, a i pas në mush dhe i në fund, qa shaja? A i pas në mush dhe i në fund. Ruj, ruj për pulës të. O, hej, dim! Nallu, nallu. Shef qëtë këto për mas pak. Pret, kë e lash motorri. Ua zdi, valoj, tu ka është duk tira. O, te marim një kërë matë. Hëp me mu, qita, njo, jo, s'ko në vëjkër, që ku ës Falni beshu. Valoj, me të fërë... Ka shqet, shqet, me... Me bo me nëzon policia, ki me harru kur e shet djelin mu. Pas me harru mi ndu mos, kaj. E, të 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 kik, kik, kik. I ki plët kjera për mas. Hop. Kuku, e, që shë janë rogë da. Ruju! Ej, më zdo një ndim. Po në kanë mori notit madhe burë. Që tu ka shumë pëllit, rruru. A ura, diku të premëtori. Ja, mirë. Hajde, nalë, nalë të bom tonë të bas. Gjentim duke të ra premëtori. Ilaz, më shpejt, hajde, Ilaz. O, Ilaz. Aurona i kusha ju. Unë e mirë, unë jam motor. Shefqet, ajero. Më shpejt. Shefqet. Falë burras, pëtë puna të kiva kja qa. O, shefqet. Levra, bur i ka arro sinjoli, ku me di qa. Noftën, nofta i ka fojë. I tha isha, ndraja bateriat, shparti. E ka ka gjguhën kur është zupe motorje. Hajde se pjo pres qiko. Për pora bom ton të bashk, nalë në të bom ton të bashk. Po shef qëtë, kështu di. Shef qëtë, a po të me ta gjuna i bateri. Po, bravo që ashtë të shef qëtë, qaja. Gëm, me hyp shto një rrugë e trenit, me hyp naltë. Ti qështë kë motori... Po shef qëtë, përët një more. E, të vre se e dini unë ku e rruga po... Qështë të këm gjeni shtu, ka? Po, shit.
Kush ro, timo, lof, hajde. Runo dia, runo. Ti qysh kimotori po ma përzim barkin pak. Ej, veç pak. Te din, te di ku është fsheti, se kës po më fol biletaj. Po, hej, din se deka. Deka, pret. Po, me dek, kim me dek, për një men. Deka. Ma shpejt. E, të, të, të. Shto, ba, ne. O, më të roke mu, o. Ajde, ajde. O, i laz. O, kryetaz. I laz, pret. E, të, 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 nisë. Ka, ka. E, të drejt, që atjo është ajo rruga trenit. Shkako shëf qëti që s'pë fol. Ua, i ka në rëgju bateria. I ka ka shkuon, jo kaldova. Për kesh me... E, shtu nalë, nalë në hezin se po këta një nuja atje. O, oronju. Kësh? Se një, për më shke ju. Qysh për se në gjithë ta. Rafi e da da. Ajna, vit bashk, ton një klasë që në thonë, se në gjithë ta dubi. O, ka dole. E, të, të. Po po tu jap që ashtu me tu jap me gojë çka ma shpejt më stani. Shku ku qëti jemi, hej. Hajde ne, pret lem një të porin se duhet me bosh të një par manovrimi. O! Ndeshi. O i las. Gjashta me këti. Op, op, këshur, këshur me një rrut, këshur, këshur, op. I las, kur ti marrë shporet, me shku drejt e mi e gojësive, e mu kontrolu. Ja, dashta me këqi, po... Për palirje si mojën syzo. Hajt e ec. I kam dhe syza të zezë. Nalë në e, nga me ecni, me jarë mas... Nalë në qëtë, në qëtë herë në mërë në tunelë, nalë në lem një të porin. Një sekund, duna me këshirë këtë hortën, duna veç pak. Nuk pe dibre vur... Kne, kne, e, qështu du të me dollë ka majta, bën me dollë, prej tunelë. Të majta? Ju tha isha jove në kalume, hajtë një me mu e këshirë më rrugën e mësani edhe, jo? Runë është të ka dole shkani. Këtë ka dole. Hej, tash ti hajtë një në të majtë, në të majtë, qa? Po, po, dhe në të majtë. A më këshurë ku në qajtë? O, a ke putë të këna? Vua ka dalë. Jo, jo, kësh ka pi. Op, op, ka da se e qëtë mi kërë. Vua, shit. Tash ti gjithë. Hajde marë se polit. Runë se puna kesh djemë. Që tu ka një... O, hej, ro, shëf qëti, ma shpejt. Roa, këthaj në pështane. Ma shpejt, e pështu, a, shëf qëtë. Gruje se e kolë dhe tjerë. Ka dole, ej, shumë ka dole, se mira puna, nuk e keq. Nga tjerë. Po, shëf, ka pas kanë rohë 400.000. 400.000 psa të i numru këtë, ja, pas me honi gjakuvës, edhe që të gjithë me numru pore. Et. Po, shëf, me jetë. Et. Op. O, për tash këtë polis të kanë me navro. Ja, jes, navroj, ne të se më rritëm. Qiko e kumë lona ta njën, hajde. Qo e njën, o shëf? E, mës harën mi a që unja 200 euro ja kumë përmen islamit për që ta njën. A me këci drejt në njën? Drejt e nuj, këce e futja nët. Hajtë së në vim këta më tërra, mo. Të hupin gjurë në të bilet. O, jam plas drejt në... Hajtë unë jam këtë me të ruj. E, të. Djem, a jeni të ordë. Shef, rosh. Unë e më riva. O, shef, unë, shef i ma shpejt, hop. E, një sekani. Një helikopter që të bëllë për mdhimët, për s'kam qaj baje. Qa, duhet më t'një më. Hajde, hëpni, a jeni tontë. Qa, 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 që këj parashutim, ku e mërë parashutim, bre. O, kështë e mërë shqeqit, për ku. Ku, bre, që asë falë ke heqë, e ka pos kë. Hëp. Ke, ka pos planin e vetë. Hëpni, përse im shonë fukar allo kur shkelim pasha besën, hëpni. U e nalë ma kongën qytë, edhe na nije për lidhat ka stë pëna. E, ku kam rritja teknologi. Runë, ullë në kryt! Ullë në kryt! Me shka! Op, e ulla! Edhe që, po më dëgët im shumë, fu karallogu të shkelëm një herë e mirë. Ju e këm këtym veçena. O granit, a donë me t'kallë gjotit shka? Emri rëshdjeka. Jo. Nuk e dija nga pëlqim shumë këmëtja, pëlqim ka pëlqim, po t'ja një like. Rejsh në like-un, e këna po përqipi, edhe falë qa po da me thonë këzim. Falë. Arraj qa po da me thonë shumë, u këzu shumë që ka po pare. Qëto pare, që t'ash, sa i kam? E di sa i kam? So. 31 milion. Aaaa, shit. Ajë t'ko lidhe. Shoka ka thët për pare në loj, në ka rajt, ja këna do dhe ti dhe pare. Qësë ju ka përqy, mirë i shkon më mri, mi nimi loj kanë qitë vetë, jo për mri në amplet vetë, jo mi nimi, pa dhe në shto si shkon keshesh, qëtë që
panenimi lojka mas harani. Gemti nuk e di pse s'po më fol, shef qeti u kon Gemti. Shtoj që s'pes gota me që ma shumë. A me këshyrë qit pjesa ju? Hajt mas e gina nejto dhe i shto pe këshyrë ma dhe kit pjes t'u i do portë dhe ndo këtu e festu taj. Nuk mëj me shtyr. Ani pak pe... Ja bojna s'ke pak, mire ki vish pak. Qeshuk, këtu tash nga ka zonë sopori kina po sakt, kina hup këgja shumë. Po prap kina po dhe i dikon këgja dhe portët mira. Qëllimi u kon mja u bon një video se këtë edhe pse kit misjane ku mbo dhe ma heret. Po s'ko lidhje po gësa ju ka pilqyo dhe qështu që kina lu me role. Edhe e po të sopori i banëm dhe këtë e shiti. Kështu që faleminderit që keni shqyrt, mos harani më këtë një video të arshme, tëng e keni pe meje, edhe tëng pe i kejtë një vejarë në. Tëng, tëng. Tëng, dja.